Në një shoqëri që premton lirinë dhe në të cilën unë dhe ti përpiqemi njësoj, po ti e ke shumë më të thjeshtë sepse ti ke dhe burime të tjera të ardhura, ndërsa unë duhet të masakrohem për të arritur të njëjtën gjë. Unë domethënë kam histori tragjike se si kam arritur, si e kam mbaruar shkollën filozofi, se si kam arritur të mbaj bursë, se si kam bjetuar, se si kam kapërcyer vaktet për të mos harxhuar ato lekët e bursës. Nuk po e tregoj dhe nuk e kam treguar, ndoshta është për vëllimin e dytë të librit, që do të quhet nëse bëhet ndonjëherë të barabartë. Po, dhe që është pikërisht kjo tema, do më thënë, e pabarazisë që kryon edhe munges lirie, por ajo që kuptova është që këtu është një sistem integruar në të cilin mundësit e vëndeve të vogla janë shumë të kufizuara dhe të njerëzve të vegjil në vëndet të mdha janë shumë të kufizuara.